Përshëndetje, mirë se erdhët dashit ton, bekimet e Zotit, ju dëshirojmë një sabat, një shtunë të lumtur, të gëzuar, të bekuar nga Zoti, Jezus, Ati, Biri dhe Fryma Shajt. Pra ju përshëndesim të gjithë juve që na shikoni nga afër dhe nga larg në serialin ton, shpresa për nesër, zbulimi shpresës të vërtetat e mëdha biblike dhe si që përshëni sot e kemi temen 16, dhe jemi bukur mirë të përparu, lavdi Zotit, jemi jashtëzakonisht të lumtur dhe të gëzuar për këtë. Dhe tema që e paralajmërum pra më herët është betejë përfundimtare në botë, Armagedoni, dhe 7 plagët e fundit. Çfarë vërtet, cilat janë ngjarjet, të cilat janë në të ardhmen e afër që do të zhvillohen para syve tona, por pyetja kryesore si të përgatitemi për to. Çfarë thot Bibla? Si të mbijetojmë dhe si të jemi të sigurt, a mund të jemi të sigurt, ku është ajo siguria, si mund të gjejmë, dhe cilat janë ato ngjarjet cilat do të ndodhin shpetin. Pra, para se që fillojmë, këndojnë këngën e bukur nga media adventiste, i këndojnë dashurisë tënde dhe këndojmë së bashku. Përshëndesim edhe një herë, mirë se erdhët, dhe na vjen mirë që jemi kështu së bashku në Facebook, pra lavdi Zotit për këto përparësi dhe nderë. Është koha për lutjen e përbashkët në të vërtetat e mëdha biblike, dhe unë ju ftoj kudo që të jeni të përulim kokën, të ftojmë prezencën e Zotit, dashurinë e mirësinë e Tij,
dhe ozimet, mësimet e tia. Lutemi bashkë. O Zotë i madhë që të përshtetëshëm, në amet më atje e Zufë, frime shaj, i bekuar lavduar që ofte e një atë i birit frime shaj. Falimderit që Zotë i gjallë, falimderit që Zotë i vërtet, falimderit që edhe në këtë mënyrë mund të dëgjohet fjala jote Biblia në gjuhën Shqipe, që ja dha gjyshve së të gjyshve këtëra gjyshve tonë, edhe që ne i kemi sot në dorë, falimderit për të gjitha ata që për i dëgjojnë, anën bon, në Kosovë, Shqipëri, në diasporë, falimderit për këtë mëshirë dhe dashurit të ndetë. Lutëm o Zotë, për të të vërtetat e mëdha të kësaj të libri të shenjë, që ti e dha. Bon, o Zotë, që të kuptohet, njoftohet, pranohet. Jemë të mirë shëtot e tu, falimderit për që e Zotë i gjallë i vërtet, për përbojat e shumë ta që përna jem, edhe për përbojat të tani këtë javën që i lam pas, në të falemderojmë që ti përna gëzojmë me përbojat e shumë ta, edhe grupi tonë të vogël për udhëzimet, mësimet dhe bekimet e tua. Të zonë dhurë tua, na uheqë u Zotë rito, na beko dhe ti o Jezus prediko, jo na, asune, një gru, një pastore thjesht, por ti o Zotë, ti sepse është mësimi jytë, bekimi jytë, shpëtimi jytë. Të zonë dhurë tua, në emën atë i pjetë me shajtë për të të mundë. Amen. Ndodhi që shpak e pak i dëgjojmë, tërmetit e shumë ta, vulkanet, zjarë, apo kështu me rovë, po thuaj se tani më nuk jënë bë asgjë e re, sepse lajmet përveç Covidit, për pandemisë botërore, që tani po thuaj se ndoshta edhe kemi fillu të mësohemi, janë ato që gjdo ditë i mbushin vesh tonë. Qëfar është Armagedoni? Me siguri e kini dëgju. Dhe ka që një që e predikojnë dhe që e flitet për ta, por qëfar vërtet saksisht Biblia thot për ta? Kolapsi financiar nuk është asgjë tani prapëre, sidomos në këtë kohë pandemie, gjithashtu, por dhe konfliktet me përmasa globale. Dhe ju e dini atë sloganin tonë, nëse diçka është në Bibel, unë e besoj dhe e pranoj, nëse nuk është, atëherë nuk është për mua. Kjo është ajo moto që e kemi marrë nga fillimi dhe besoj që është i kuptueshëm dhe i zbatueshëm. Tek Zbulesa 14:6-7, e kemi lexuar shumë herë këtë varg, por është porosia e angjëllit tretë, është një lajm urgent të cilin predikojnë angjujt e qiellit, me lajt e qiellit dhe andaj është porosi nga Zoti. Pastaj ka një angjël tjetër që fluturonte në mes të qiellit dhe kishte ungjillin e përjashtëm që do ta predikojë banorëve të tokës dhe fisi tokës dhe fisi gjuhë dhe popullit. Dhe thoshte me zë të lartë, druani Perëndin dhe jepni lavdi atij sepse ora e gjyqit ti erdhi, adhuroni atë i cili krijoi qiellin, tokën, detin dhe burimet e ujrave. Pra, porosia tre engjujve është që të adhurojmë Zotin, të adhurojmë Kryusin, sepse është diçka duke u ndodhur, e kjo është gjyqi, erdhi ora e gjyqit. Do me thonë, do të dohet shapa nga sheqeri, si që thot populli jonë. E shtuna biblike, dita 7, ne kemi folë tema 10, 11, janë 12, janë 3 tema, cilën e kanë 3 predikime, cilët e trajtojnë drejt për drejt, këtë të vërtetën dha biblike, është njëra prej qështjeve jashtëzakonisht të rëndësishme. Tek Zbulesa 14:9-10, thot, dhe ja një engjëll i tretë shkoi pas tyre duke thënë me zë të madh, nëse ndokush adhuron bishën dhe figurën e madhe dhe merr dëmkën e saj mbi ballin e vet ose mbi dorën e vet, ai do të merr dëmkën e bishës përkundrejt vullën e Zotit. Pra, ekzistojnë dy gjëra, cilat janë ato? Adhurimi i Krijusit apo adhurimi i bishës? Kush është kjo bisha dhe si adhurohet ajo? Si për çfarë është fjala?
Zbulesa 14:7 dhe zbulesa 14:9 po e na e tregojnë. Biblia predikon konfliktin përfundimtar mbi adhurimin e vërtet dhe të rrem, dhe jo të vërtet. Pra, e vërteta dhe jo e vërteta janë dy çështje dhe një betejë e madhe e cila është duke u zhvillu dhe tani ju ka ardhë gjerë të kulmi. Çështja në lidhje me adhurimin e vërtet është çështje përfundimtare e që do t'aj përcakton fatin e çdo personi. Kytë na pas kam betë anglisht këtë citat, por e kuptojmë. Andaj, çështja lidhje me konfliktin e madhë të ditëve të fundit është pyetja që duhet të përgjigjet çdo person, për çdo shpirt, çdo qenie njerëzore është ajo e cila do ta e përcakton fatin e çdo personi. Andaj asnjë shkollë nuk mund të kryhet pa teste. As madje edhe autoshkolla, e jo shkolla fillimore, normal, as shkolla fillore, e jo e mesme edhe fakulteti. Duhet të jepet testi i besnikrisë. Çfarë është testi i besnikrisë? Si i jepet ai? Për shembull, si e dhan testin e besnikrisë 3 djemt e ri në kohën e Danielit. Danieli dhe dy shokët e tij, kur mbreti Nebukadnezar kishte bën një statuë jashtëzakonisht të madhe, e tëra nga ari dhe kërkoi dhe populli ju bind, a peshëni popullin i cili ju bind, e kemi spjeguar këto në temën e dytë apo tretë tek profecitë e profetit Daniel, i keni të gjitha këtu në YouTube, pra më herët, është tema e 4 apo 5, nuk më sa kujtohet për momentin, por numrat e profetit Daniel apo profetizimet e Danielit është kur e kemi përmend që Danieli, mbreti që kishte pa ëndrrën, ato 4 mbretëri botërore, i cili ishin primatorët me materiale të ndryshëm, Danieli tani, ky mbreti, në këtë mesore bëri statuën dhe kërkoj që të gjithë të adhuron, dhe ja, mjerisht të gjithë 127 shtete, krahina, ku në këtë mesore ishte mbret, erdhen nga vendet e ndryshme dhe bëjnë një ceremoni, disa muaj ishte një përgatitje dhe në ceremoni, disa javshë, por qunat e ri nuk u përullën dhe që ka ndodhe. Tani e kemi slajdin që do të aspegojnë. Pra, vetë Jezusi erdi në flakë kur mbreti ishtini i futi në flakë që t'i djekin se por as një qime e flokë nuk ju djekë. Ju djekin këture quna, sepse edhe anë testin e besnikris në daj Zotit duke ju mos adhuru as një figure, pikture, as kujt, ma dje, as edhe vetë mbretit i cili ishte as që i fuqishëm. Zbulesa 15 thot, pasaj posh, në qiell një shenjë tjetër të madhë dhe të mrekullueshëm, 7 engjëj që kishin 7 plagët e fundit. Kjo tema jonë që e parare. Dhe me thamë, flasim për 7 plagët e fundit, sepse me to u krye zemrimi i Perëndis. Andaj, ju lutem, tjeni të lirë, na shkruni, na bëni pyetje, ju kuptojmë plotësisht sepse shumë nocione biblike dhe shëmbëtyra, mandej shpjegime, edhe ndoshta ka një herë nuk mund të kuptohen mirë, por Biblia të gjitha i shpjegon dhe ne jemi me shumë vullnet të mirë që të ju ndihmojmë për mes Biblës ato se çfarë Biblia i thotë. Çfarë është zemrimi Perëndis? Pse këtu po thot engjëlli që me këto u krye zemrimi Perëndis? Pasi që u derdhen 7 plagat, cilat janë ato 7 plagat, dhe shka nën kuptojnë ato? Zemrimi Perëndis, ju lutem, të kuptojnë. Disa thonë që Zoti është i rrept, Zoti i denon, Zoti i vret, Zoti i myt, Zoti nuk e di, ajo nuk është të vërtet. Zemrimi Perëndis nuk është kundër nesh, kundër mëkatarit. Zoti neve na don, por nuk e don mëkatin. E çfarë është mëkati? Mëkati është thyrja e vjetër dhërimeve. Çka? Cilat janë ato? Ato që thonë mos gënje, mos vraj, mos vjedh, mos bëje moral, mos dëshmorëshëm, nderon nënë e babë, kieni Zot, adhuro vetëm një Zot, mos e merr emrin e Zotit kot, mos ndërto figura, piktura, asken mos e qitë para Zotin, baje ditin e 7, ditin e 7 me këtojnë vetërdhërimet. Pra, me shkeljen e këtyre vetërdhërimeve,
vjen dejte mos knaqja apo zemrimi perëndis, andaj kjo këtu është problemi. Dhe ne edhe pa një frikë, pa një dridhje, pa një ankth e stres, shumë e thjesht duke kuptuar që na perëndinë kemi prind. Edhe shumica prindve kanë dashuri, janë prind që kanë edhe janë më trept edhe janë vrazhë dhe nuk e di, por prindi sa do prind në kur ka kryesisht ka pak dhimbje. Dhe cilat janë ngjarjet e fundit? Është ora e cila është duke hecur, dhe duke rëra, duke ra çdo ditë më tepër e më tepër ka nga fundi. Ngjarjet e fundit janë predikimi i gjerë i ungjillit në botë. Kjo është shumë e bukur. Unë nëse më lejohet jam personale, dhe shumë e bukur që predikimi i ungjillit është diçka shumë e thellë dhe shumë e mirë dhe unë falenderoj Zotin për këtë ndërë dhe për parësi dhe grupi jon i vogël dhe bashorti im dhe familja jo ime për këtë mundësi që dhe ndërë që na ka dhënë Zoti që mund të jemi një pjesë e pjesës e vogël, një grincë e vogël e këtij e kësaj rrore këtu që të mund të predikojmë ungjillin. Ungjilli është i Zotit, ne jemi vetëm shëptor, vetëm një enë, asgjë tjetër. Por është një ndërë shumë e madhe, i gjithë zemrimi duhet të, njerëzimi duhet të bëjë një zgjidhje përfundimtare të përjetshme. Kjo është pika e numër 2 dhe shenja e bishës është konflikti përfundimtar i adhurimit të detyruar. Pra, a do të marrim vullën e Zotit apo dëmken e anmikut? Këtu është çështja, njerëzit besnikë të Zotit e duan dhe i binden atij. Andaj, nuk ka arsye për frikë dhe nuk ka arsye për ankth, për mosfjetje, për stres, për nuk e di çka, sepse Bibla po na i paralajmëron dhe ne duhet të i marrim shtrut e mos të kapim fort për krijuesin ton dhe mos kemi as pak dërt. Pika numër 5, 7 plagët e fundit derdhe. Cilat janë ato plagë dhe çka ndodh? Jezusi e çliron popullin e tij, pika 6, dhe zbulesa 15:8 thot dhe askush nuk mund të hynte në tempull derisa të mbaroheshin të 7 plagët e 7 engjujve. Pra, 7 engjuj, nuk mund të kjo është qyteti i Jerusalemi, qyteti i ri, nuk mund të hy derisa nuk plagët, derisa nuk të mbaroheshin 7 plagët që i derën 7 engjujt. Okej. Okay. Temën e 8 e kemi pas për 2300 ditë natë, kur kemi shpjegu që Jezusi, Zoti, aktu është Jezusi sot, në prani të engjujve, të kerubimëve, dhe këtë tymi është jënë lutje tona. Ja, lutje tona së ofër Jezusit janë. Kjo është krye shërbysi, krye prifti, e cili ka këta 12 burë të çmushën dhe i veshën, pra, si krye shërbysi ishte Aroni dhe djemët e tij këtu në shitrorën tokësore. Andaj, Jezusi na pret, të dashur vëzër dhe motër, të dashur miq, të dashur dashamirë të Zotit, të dashur dashamirë besimtar që besoni Zotin, që besoni Jezusin, ky është i gjallë, ja ku është ky, dhe i pret lutjet tona me shumë kënaqësi dhe gëzim, dhe i përsos, dhe i përmbush, i bën të pranueshme para Atit. Para se që të ndodhë kjo, ja, kapitulli fundi i zbulesës, niste, kjo është kapitulli, zbulesa niste dy është kapitulli fundit. Para se që të ndodhë kjo, it's finish, basu krys, e kemë pas në ato, atë fjallin. Pra, kush është i padrejt, le të vazhdoj të jeti i padrejt. Kush është i ndyrë, le të vazhdoj të jeti i ndyrë. Para se që Zoti jonë, Jezusi ti thot këto fjallë, në shejtrore, në bishë shejtrore, është koha që kur ky del dhe i gjvesh teshat e tia të krye priftit, të krye shërbysit, të krye imamit, të krye liderit dhe i vesh teshat e mbretit duke ardhë në koridoret e qiellit. Kush
është i drejtë, le të vazhdoj të praktikoj drejtsinë, kush është i shejt, le të vazhdoj të shejtrohet. Ok, pra kemi dy anë, saktësisht dy grupe njerëzish, jo komsi, as fe, kjo fe, ajo fe, jo. Vëtëm ata që e kanë pranu Jezusin, drejtsin e ti, shejtrin, pastërtin e ti, e kanë pranu atin birin frymën e shejt dhe kanë fry vaj në enët e tyre, pra kanë përvoja me Zotin, janë njohin zërin, janë njohin dashurin, bukurin, ato durët e tia të ngrota, dhe ata që janë bështet në diturin e tyre, në fuqin e tyre, në njerës, në lider, dhe Biblia i qunë të pa drejt, të pa shejt, të pa postër. Pra, kriza përfundimtare që po vjen në botën tonë, do të qoj bura dhe gra që të merin një nga dy vendimet përfundimtare, plotësisht me Jezus, me Zotin Jezus, apo plotësisht kundër Jezus. Pra, plotësisht me Jezusin, apo plotësisht pa Jezusin. Kjo është çështje, nuk ekziston dikush tjetër që mund të na shpëtoj, as kush, as shejtrit, as ky i shejti, ai i shejti, apo ai, jo, ju lutem. Ekziston vetëm një emër që është dhënë në qiell, e kjo është emri Jezus. Dhe kjo e do ta përcaktoj fatin e përjetshëm të tërë botës. Dhe Gjoni vazhdon dhe na shpjegon. Dhe dëgjova një zë nga tempulli që thoshte të shtatë engjëve. Shkoni, derdhni mbi dhe kupat e zemrimit të Perëndis. Do të thonë, shtatë engjëjt derdhin kupat e zemrimit të Perëndis. Njerëzit e Zotit kalojnë një shtrëngim. Është një krizë globale dhe kjo është realitet, por ju lutem, për çfarë po flasim? Kjo është lajm i mirë, jo vetëm lajm i keq. Pse e dim? Ja, kemi shembull izraelitët, a ju kujtohen izraelitët kur ishin në Egjipt? Në kohën e faraonit? A ju kujtohen? Po. Ju kujtohen? Po. Normal. Andaj, izraelitët si kanë qenë të mbrojtur nga plagët të cilët u derdhen 10 plagët në Egjipt? Ju kujtohet? Ashtu si kur ata ishin të mbrojtur, izraelitët ishin të pranishëm, kur u derdhen plagat, 10 plagat, jo 7, po 10, në Egjipt, dhe të gjithë ata ishin të mbrojtur, kështu njerëz të Zotit do të janë të pranishëm, kur do të derdhet dhe që 7 plagat në kohën e fundit. Por, ata do të janë të mbrojtur. Ja, e përmendën para Danielin. Mbreti u zemru shumë, duke thënë, quna, çfarë është në pyetje, ju lutem? Vëtëm ju jeni më të mequrit, vëtëm ju nuk më bindeni mu, e tër bota, pra 127 shtete, ku une jam, në Nabukodonosori ka thënë, une jam i qeveris, i kom zaptu dhe janë në kontrolën dhe komandën time të gjithë, dhe kjo statu me aq ari, 437 kg ari, do me thënë i pastër, këm bë përgatitje të shteti o qunë kom që 6 muj dhe ju nuk binde një tre quna thjesht ju lute për kush jeni ju të ma fjallin time të ma shkelni i hidhëruar shumë dhe qëfar thanë o mbret ne nuk i përkule mas kuj përveç Zotit Jezus po kush është taj Zotit Jezus une e qeveris botën thot nga për këtë në story. Po Zotë jo në mund të në mbroj, por edhe si kur mos të në mbroj, në thanë qunat, ne prap nuk do të përullem ty a status të tua. Po keni kujdes qunat që ja si e kom pregadit këtë furën e flak të zjarë, e cila ishte asë në zatë kur këta shërtor të afronin vëtëm të hudhim në te thengjil e dru, ata djegëshin nga ngrosia. Po qunat thanë në regull, mbret, nuk ka problem, nëse ti ke vendosë që të nga hudhësh, nga shkatrosh, okej, në regull është, kështu që ata ishin të gatshëm, dhe, qëfar ndodhi, jasa e bukuri, jasa e mrekullueshme, ju lutem, qëfar ndodhi, mbreti i të meruar, i futi, i zemruar se qunat nuk u përullen, dhe mandej i thot,
njerëz i lutem falni vetëm pak. A ken tre çuna që na na i hodhem në flak? Ata than po, tre. Po si tre? Aty po shihet që nuk janë tre, po janë katër. Madje ky i katërti është sikur një bir i Perëndis. Ashtu. Edhe është e vërtet, mirë kishte pa mbreti, edhe të gjithë që ishim me të. Ai i katërti ishte vet Zoti i tyre, i çunave, pra i Danielit, Mikaelit dhe Abdenagos që erdhi me ta në flokë. Mandej mbreti i vini çka ka bërë, lexoni tek Danieli ju lutem në kapitullin e 5. Mbreti i dhëruar dhe i shmitmeruar kur e sheh që këta nuk janë djegë dhe përkundrazi vetëm ato lidhëset që kanë qenë në dorë. Ky urdhëroi që të gjithë ta shërtorët e ti, pra aty që punonësit e ti, i ka fut në flok prej nga hidhërimi dhe nga dëshprimi. Duke thënë që Danieli i shërben Zotit të gjallë dhe Zotit të vërtet, dhe kjo ka qenë e njohur në tërë mbretërinë e ti. Pra, Zoti bën mrekulli, dhe shkojmë tek zbulesa, këta janë ata që kanë ardhur nga shtrëngimi i madh. Besimtarët kur nuk kanë pas një jetë që të, nuk e di, pa shtrëngime, pa sfida, pa strese, pa dhimbje, se kjo është pjesë përbëse e kësaj bote. Por shpresa dhe besimi tyre është te Krijuesi, te Zoti Danielit, Zoti i Mojsiut dhe Jezusi i gjallë. Shtat plagët që janë para nesh. Pra, shkojmë edhe një herë ti numërojmë. Një ulqer e ligë dhe e dhimshme, pra ulqer, plag, por e gjithë siguria fizike dhe frimore, ku është, te kush është? Te kush mund të jetë? Përveç te Jezusi. Psalmi 46, 1, 2 dhe 3. Perëndia është për ne një strehë dhe një forcë, një ndihmë gjithnjë e gatshme në fatkeqësi. Prandaj nuk do të kemi frikë edhe sikur toka të luaj dhe malet të hidhen në mes të detit. Pra, pika numër 2 te 7 plagët janë uji, deti do të shëndrohet në gjak, sikur në kohën e Egjiptit, ju kujtohet. Në të gjitha shtëpit egjiptase nuk kishte ujë rrjedh te gjak. Ata shkonin dhe kërkonin ujë te fqinjtë e tyre hebrejnë, të cilët natyrisht ju jepshin me shumë dëshirë. Pastaj posh, engjulli i dytë e derdhi kupën e tij në det dhe u bë gjak si një i vdekur dhe çdo qenie e gjallë në det vdiq. Pra, një rëmuj, një plakasi, blerje, që është edhe këtu, në këtë kohën tonë, shihet shpesh. Pra, një frikë, një ankth, tek jo besimtarët. Ndo shta të blej mushime se nuk do të ka ushime, edhe kjo ka ndodheve të knate, knete, këto ditë, si dhe mos në mujnë mars prel, në fillimin e pandemisë, që blenim me shumicë. Por, e gjithë siguria ynë ekonomike është tek Zoti Jezus. Jezusi ka thënë që besimtar, fëmijëve të mi nuk do t'ju mungoj asgjë, as buka, as ujë. Asgjë, pra të gjitha nevojat do t'jon të përbushura. Pika nëmër 3, lumej shëndrohet në gjak, deti shëndrohet në gjak, lumej shëndrohet në gjak, dhe plagët pika e parë. Zbulesa 16:4 dhe engjulli 3 e derdhi kupën e tij në lëmej dhe në burimet e ujit dhe u bë gjak. Uji është simbol i jetës dhe normal që pa ujë nuk mund të jetojmë, por Zoti do ta siguroj, ashtu ju kujtohet ky moment kur në midis të shkretires Mojsiu me shkopun e tij, pra goditi shkambin dhe uji i freskët, i bukur, i pastër, doli dhe populli u ngop pra me uji
në mes të shkëtirës, njerëz e Zotit. Dhe dëgjova angjëllin e ujrave duke thënë, ti je i drejtë o Zot, që je, që ishe dhe që do të vish i shejti që gjykon këto gjëra. Ata kanë derdhur gjakun e shejtorve dhe profetve, dhe ti u dhe atyre të japin gjak sepse është shpërblim që ata meritojnë. E gjithë jeta jonë është në Jezusin. Populli thotë se çfarë mbjell njeriu edhe korë, por të gjithë ata që kanë bë veprat e këqija, mjerisht do të kanë edhe pasojnë. Por, buka e ti do të jepet dhe ujë do të sigurohet të gjithë besimtarve, ashtu si kur në të kaluarën. Plaga 7 është djeli që djeg, pra djeli me një ngrosi jashtëzakonisht të madhe, dhe veç edhe sot kemi që nga rrezit e djelit, nga njerëve dhe shkaktohet kanceri, lëkurës, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Dhe engjëlli 4 të derdhi kupën e ti mbi diell dhe i u dha ati të djeg njerëz me zjarë. Dhe njerëzit u dogjen nga nxehtësia e madhe dhe ata blasformuan emrin e Perëndis që ka pushtet mbi këto plag. Dhe nuk u penduan që t'i japin lavdin. Ja, këtu o problemi, por njerëzit të cilën nuk do të pendohen, njerëz të cilën nuk do t'a përullin gjunjën të tyre dhe zemrën e menjën para Zotit duke këtu që jën gabim, që kanë bë gabim, ata njerëz mjerish do të marrin edhe shpërblimin që e kanë qedhur. Plagës bëllojnë se kanë besuar në burimet e gabuara. Andaj, e gjithë e vërteta e adhurimit është në Zotin Jezus. Jezusi është, amen, Jezusi është ai që është rruga jeta e vërteta. Kush beson në strehen, banon në strehen e shumë të lartit, pushon në hijen e të plot fuqishmit. Unë i them Zotit, ti e streha ime dhe kështjela ime, Perëndia im, të cilit i besoj. A e njohim atë të cilit e besojmë? Apo e kemi traditat nga prindërit gjyshës të gjyshit tonë dhe kështu duhet të bëjmë dhe me aq kënaqemi? Pika nr. 5 është errësira. Dhe engjëlli 5 derdhi kupën e tij mbi fronin e bishës dhe mbretëria e tij u mbulua me terë dhe njerëzit kafshonin gjuhën e tyre nga dhimbja. E gjithë drita është në Jezusin. Kurse ata që e kanë Jezusin, ata nuk do t'i përfshin errësira, sepse janë të përgatitur, e dinë çfarë është duke ndodhur, e dinë që është e përkohshme, pak sikur plagët në Egjipt, mandej vjen çlirimi, dita e madhe e çlirimit. Psalmi 119:5, fjala jote është një llamp në këmbët e mia dhe një dritë në shtegun tim. Unë jam drita e botës, andaj, edhe errësira cila do të ndodhë në këto plaga është e problem i vogël për besimtarët cilët e kanë Jezusin. Jezusi është rruga jeta e vërteta dhe drita. Dhe jo besimtarët e blasformuan Perëndinë e qiellit për shkak të dhimbjeve të tyre dhe të ulqerat e tyre dhe nuk u penduan për veprat e tyre. Kjo është point. Këtu është çështja, këtu është problemi, sepse njerëzit e pa penduar dhe të pa përullur, njerëzit menem dhaj, jemi kush jemi, njerëz egoist, pra nuk mund t'i kuptojnë këto gjëra dhe nuk mund t'i, derisa nuk përullim para Jezusit. Është jashtëzakonisht e rrezikshme për t'u larguar nga cila do e vërtet, nga çdo mësim i fjalës së Zotit që e njihni. Nëse e bëni këtë, ju do të futeni gradualisht në errësirë. Andaj, errësira nuk ndodh ashtu, sa çelëm shën sy, por me refuzimin e fjalës së Zotit, me mos përulit atij, kërkimin atij dhe vullnetin e tij, ne do të devijojmë dhe do të dështojmë. Armagedoni, çfarë është Armagedoni që e kemi paralajmëruar? Fjala Armagedon
vjen nga hebraishtja, nga fjala hebraishtja që do të thot har dhe magido, që do të thot masakra malore. Masakra malore. Në librin gjyqtarët, kur njerëzit e Zotit ishin të rrethuar nga armiqt, hebrejnët, pra ishin të rrethuar nga armiqt, e tyre dhe dukej se do të çfarosen, lexoni se çfarë ndodhi tek gjyqtarët. Zoti i çliroi në mënyrë të mrekullueshme. Zoti i çliroi dhe ata pa një therë në këmbë hyn në qytetin e Jerikos, pra pas 7 dite duke u sjell, muret ran dhe ata hyn në qytet pa asnjë problem. E duke që nuk ishte gjasa, por Zoti lufton për besimtarët e tij, pa thik, pa plumb, pa asnjë armë fizike, sepse arma jonë, thot Biblia, nuk është kundër gjakut e mishit, po kundër principatave e rëzirave të kësaj bote. Dhe psalmi 91:5 thot, ti nuk do të kesh frikë nga teri i natës, as nga shigjeta që flutëron ditën. Pra, nuk do të kemi frikë nga askush dhe asgjë, mandej nga asë shoqatat e ndryshme, Al-Qaida, apo nuk e di tila, do që është për besimtarët e Zotit, Jezusi është drita dhe ai është fuqia, buturia dhe meqëria. Asë nga murtoja që e endet në terë, asë nga shfarosja që bën gërdin në mes ditë. 1.000 do të bje në krahun tënë dhe 10.000 në të djathën tënde, por qadrës tënde nuk do t'i afrohet. Zoti do t'a mbron qadrën, do t'a mbron shtëpin ton, familjen ton, ashtu si kur që i mbrojtën e t'kaluarën besimtarët e ti. Në Zotin Jezus jemi të sigurt dhe të mbrojtur dhe të ruajtur. Falimdet Jezus, falimdet për këtë dashuri dhe këtë siguri, sepse ti je Zot i vërtetë dhe besnik. I bekuar qoftë emri gjithmonë Jezus. Mjafton që ti të shikosh me sytë e tu dhe të shosh përblimin e të pabesve. Ja, unë po vi si vjedhës, lum ai që rizhuar dhe lum ai që lan robët e veta dhe ata që mos të ecin të veshur dhe duke mos duk turpi i trupit të tyre. Pra, edhe pas këtyre është ajo ngjarja më e bukur, e kjo është ardhja e Jezusit. Në plagën e 7, saksisht në porosinë e angjëllit 7, është Jezusi. Pas të gjitha këtyre vujtjeve, vjen shpërblimi, vjen ajo që e kemi prit, e kanë prit edhe më herët edhe shumë paranesh, por na besojmë që jemi gjenerata e fundit e cila edhe do ta përjetojmë më në fund. Dhe engjëlli 7 derdhi kupën e ti në erë dhe doli një zë i madh nga tempulli i qiellit dhe nga froni duke thënë u bë, bac u kry, it is over, siç edhe thuhet. Atëherë shkrepën zërat dhe bubullima dhe vevetima dhe u bë një tërmet i madh që i tillë nuk ishte bërë që kurse u bë njerëzit mbi tokë një tërmet kaq i fortë dhe i madh. Dhe çdo ishull iku dhe malet nuk u gjetën më. Pra, bën shkatrimi i kësaj bote, sepse Zoti bën botën e re. Dhe një breshë i madh me peshë prej një talanti, pra binin nga qielli. Kurse njerëzit e Zotit janë të mbrojtur nga vetë personalisht nga vetë ai. Pa më parasysh që ndërtesat bien, shtëpit digjen, besimtarët i ngrejnë durt dhe është fundi, bien urat dhe rrugt, sepse Jezusi është duke ardhur, engjujt nga qielli vinë dhe bëjnë bashkimin familjar, bashkojnë nën e babë, motër e vlla, burë e gru, bashkojnë miq dhe për një jetë, për fillimin e një jetë të re. Andaj, kjo është lajmi bukur, lajmi mirë për të cilin po flasim. Në një rast tek një farmeri
e cili kishte fermën e pulave, e zogjve, ndodhi që ferma e ti ishte djegur e tëra. Pasi që i lajmërun, a i shkoj të ashe fermën dhe kur afru e po që nuk ishte mbetur asgjë nga ferma e ti. Natyrisht u piklua shumë, por pas disa minutash vre e dëgjoj një cicëri dhe filloj të grapoj aty dhe pas po që në këtë rëmuj kaq të madhe, në këtë shkatrim total, në këtë që u shkatruhet tëra kjo fermë dhe punë që ai kishte bërë, ai po që zogjtë e vegjel kam vjetu, sepse nana pul i kam bulu me kraht e saj, dhe ajo kishte psu, por jetat e reja ishin aty dhe ato e bën një. I inkurajuar, fermeri mori një zog dhe falendurua Zotit dhe duke thënë, kjo është një fillim, fundi i një fillimi të ri. E njëjta gjë thot Biblia, Psalmi 94, ai do të mbroj me pendët e ti dhe do të gjesh strehë në krahët e ti, besnikria e ti do të shërbej si mburoj dhe përzmore. Besnikria e Zotit Jezus do të na shërbej si mburoj dhe asnjë keqe nuk do t'i ndodhë asnjë besimtari të vërtet. Nuk do të gjesh asnjë të keqe, asnjë plag, nuk do të afrohet qadrës tënde, është premtimi i Zotit besnik dhe të vërtet Zotit Jezus. Andaj, në durët e tia jemi të sigurt. Pra, mos e shikoni të armën me frikë, shikojni me guxim, me besim, me siguri, sepse fokusojni sy tek Jezusi, jo te problemi, probleme ka pas, edhe ka, por probleme jo të pakta, sepse Jezusi është duke ardhur. Cila është zgjedhja jonë? Çfarë duhet të bëj? Çfarë do të zgjedhim ne? Si do t'i përgjigjem thirrjes së Zotit me po apo jo? Unë e dëshiroj që ne të zgjedhim me po. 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 Amen. Dhe në fund bëjmë lutje dhe i lutemi Zotit që na ofrojë ndihmë. Roli kohën. O Zotit ma gjithë mbështetshëm, ndera lavdia ka kon ty, o Zot. Faleminderit për fjalën tënde, faleminderit për këto të vërteta. Ma dje dhe këto plaga, edhe 7 engjë që do të shkojnë dhe do t'i derdhin. Ne përshojnë plaga tani ma, por dhe jemi të gatshëm, sepse ty t'kemi o Zotin e gjallë dhe besnik. Ndera nga vjetë akon ty, faleminderit që je Zotin gjallë dhe besnik. Faleminderit për fjallën të në gjurën tonë, faleminderit që Biblia, fjallë e të gjitha këto, për në i paralemro. Dhe faleminderit që mund të dëgjohen edhe ma dje të predikohen edhe këtu në Facebook edhe në YouTube. Dorëzohen durtua, bekoj të gjithë atat të cilat do të ajen, do t'i shikojnë, do t'bëjnë view, si që po themi, po edhe ma shumë atat që të cilat janë duke kërku të vërtetat tua pilota. Qfar është të vërteta? Ku është të vërteta? Si të mbrojmi nga jo të vërtetat e shumëta që po që apëvojnë anë në banë. Të lutëm o Jezus, ti na udhëheqë u Zot, dhe çdo person të sinqert, e dim që ka shumë, udhëheqë u Zot, foli, përgjigji, cila është të vërteta plotë, si mund të gjejmë, dhe qëfar duhet të bëjmë për ta, për ty, ata, e se si li brenesh. Të zohën lurtua, përdes për fjallën të ndë, udhëheqë na u Zona, drejtona, vekona, shpërndoj e Zot këto lajmet mira, këtë lajmin bi arjen tënde dhe bi fillimin e ri të jetës sëve që është tani në kohë. Do zonë lutu a fermeti e që ti lutë është për ne sot në shetrore, në vishetrore edhe që do të vishë shumë shpejtë. I bekuar nga doa që e thamë natë e bjefi me shajtë për gjithë mund. Amen. Amen. Pra, në fund dëgjojmë edhe këngën Ktheheni syt nga Jezusi dhe presim kërkesat tuaja në
Për lutje, si dhe ju lusim që të bëni subscribe.